Vetëm brenda një jave në Gjirokan Sër janë shënuar 4 raste me infarkt akut të miokardit. Pas marrjes së ndihmës së shpejtë nga bluzat e bardha të Spitalit Rajonal Omerishani, 3 prej pacientëve janë dërguar në qendra terciare për koronarografi. Një ekzaminim që siguron një pamje të holësishme të enëve që furnizojnë me gjak zemrën dhe trajtimin e tyre. Numri infarkteve vjen në rritje, siç ka ndodhur edhe së fundmi, që është një situatë mjaft serioze. Rastet e paraqitura kanë patur një gjendje jo të mirë, e ndikuar kjo jo vetëm nga periudha e vitit, e cila është një në karakteristikat e temperaturës e lagështisë që ka qenë dhe në vitet më parë, por edhe nga një faktor tjetër shumë I rëndësishëm I cili është ndikues ndër ata më të rëndësishmit në dy vitet e fundit, që është Covidi. Vetëm javën e kaluar, më duhet të flas për shifrat të larta pacientësh të paraqitur në kushtet e infarktit akut të miokardit. Në 7 ditë të javës janë paraqitur 3-4 raste infarkti, ku 3 kanë qenë mosha të reja dhe në gjendje boll të rënduar. Trajtimi është vijuar në me anë të koronarografisë në një strukturë tjetër spitalore. Pra duhet strukturë terciare për realizimin e koronarografisë, por këtu është dhënë ndihma e parë nëpërmjet medikamenteve dhe mjeteve që ne kemi në dispozicion. Gjendja aktuale pacientëve të trajtuar javën e kaluar është e mirë dhe kjo është shpresdhënëse. Pacientët I përkasin grup moshës 40-55 vjeç. Sipas mjekes kardiologe, Jona Leka në 10 vitet e fundit është rritur incidenca e infarktit të miokardit të moshat e reja. Për të patur rezultate të mira nuk duhet të neglizhohen shqetësimet që në momentin e parë. Nevojitet që të paraqiten pacientët në momentin e parë të shfaqjes së shqetësimeve në spital. Do të thotë, në momentin e fillimit të dhimbjes së gjoksit, dhimbjes së shpatullave, shoqëruar me dhimbjen e gjoksit, nofulla, qaf, mbajtje fryme, pacientit duhet të vinë menjëherë për kontroll, sidomos në situatën pas kalimit të Covidit. Rastet e ardhura javën e kaluar kanë qenë fatlume sepse paraqitjen e kanë patur të menjëhershme në spital. Kryesisht kanë qenë brenda orës së parë të fillimit të ankesave, gjë që rrit mundësinë e një trajtimi sa më të mirë dhe jetëgjatësisë në qoftë hapat diagnostik dhe terapeutik hidhen siç duhen. 40-55 janë mosha mjaft të reja, mosha të cilat vite më parë, 10 vjeçarin e kaluar, nuk kanë patur tendencën e infarktit jo në këtë lloj frekuencash, pra incidenca është rritur e infarktit miokardit në këto mosha. Është diçka, është problem sepse infarkti miokardit në rastin më optimal mund të trajtohet nëpërmjet koronarografisë duke minimizuar dëmin e tulit të zemrës, pra të miokardit, por në shumicën e rasteve dëmtimi mund të ngelet dhe dëmtimi sjell pasoja që janë afatgjata, I sëmuri kalon në problematika kronike, siç është insuficiencë kardiake që në fakt është një sëmundje boll limituese për aktivitetin e përditshëm, për lëvizshmërinë, për punën, për ushqyerjen dhe ndikon në sferën psikologjike të pacientit. Faktorët më të mëdhenj të riskut sipas studimeve janë kolesteroli lart, pirja e duhanit, diabeti, hipertensioni dhe obeziteti.